Shpesh diaspora ka pasur një pesh për sa i takon Shqipërisë, flas në historinë e Shqipërisë, por duket sikur asnjëherë nuk ka marrë vëmendjen e merituar, pavarësisht se kemi pasur dhe një ministri për diasporën vitet e fundit, kemi pasur shumë kongrese të diasporës apo takime që më shumë duken spektakolare se sa rezultative. Pse diasporës i mungon vëmendja nga shteti shqiptar, nga kombi shqiptar? Tani, ne du të fillojmë nga fakti, ashtu si që e parashtruat edhe ju. Është fakt i vërtet dhe i pakundërshtueshëm që një pjesë e mirë dhe e madhe e popullsisë tonë është jashtë territorit të saj. Kuptohet që pjesë e emigracionit ndodh në çdo shtet dhe pa diskutim që ka lëvizje të lirë të qytetarëve për një jetë më të mirë, për të zhvilluar, qoftë ekonomikisht, qoftë kulturalisht, etj. Por është po aq fakt i vërtet që pjesa më e madhe e shqiptarëve të larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë kanë shkuar për arsye të cilat ata janë ndodhur ngushtë dhe ndodhur në kushtet e domosdoshmërisht. Pra ata këtë largim nga halli i themin. Po, jo nga dëshira. Nuk janë larguar nga dëshira, domethënë në të gjithë takimet që ne kemi zhvilluar në diaspor, në gjithë takimet që kemi bërë me ta dhe nga komunikimi që kemi në mënyrë të vazhdueshme me ta, nuk gjen dot një shqiptar, sidomos të larguar vitet e fundit, i cili të thotë kam shkuar me dëshirë për të zhvilluar një diçka më shumë, por ndodhur në kushtet e një sakrifice sublime në fakt. Pra janë ndarë familjet, janë ndarë prindrit nga fëmijët, janë ndarë gjyshrit nga niprit e tyre, pra një dramë e madhe sociale. Nuk ka emigrant shqiptar i cili mos ketë familjar të ti në Shqipëri që kujdeset për ta, pra punojnë për të jetuar për veten e tyre dhe ndërkohë dhe kujdesen për familjarët e tyre këtu. Dhe jo vetëm kjo, që ta lidh me pyetjen tuaj që rëndësia e tyre dhe pse janë lënë hije. Remitancat që ata sjellin sigurisht në Shqipëri, sigurisht që kanë ndihmuar ekonominë shqiptare që të eci përpara. Si ekonomitë e vogla familjare, ashtu edhe biznesin, apo dhe vetë shtetin me të gjitha ardhurat që ata kanë sjellë këtu. Dhe nuk mundet që ne të mbajmë sot një qëndrim dhe themi pse duhet ata të votojnë, apo pse duhet jenë pjesë ata e vendimarje se kush duhet të qeverisi këtë vënd, përsa ko shkaku i largimit të tyre vjen nga politika, jo të sakta dhe jo të mira dhe jo të arira, të politikës shqiptare, ndër vite, që ka shkaktuar të hemoragjile, të themi, të largimit të shqiptarve jashtë kufive. Pra, pa diskutim, po të ecim edhe me faktet, ashtu si që edhe profesioni na imponon. Pa tjetër. E drejta e votës është një drejtë kushtetuse. Pra, ti nuk mund t'ja pa mundësosh që ata të ushtrojnë të drejtën e votës. Pra, ke detyrimin që ti të mundësosh me instrumenta dhe me zgjidhjet që ti du t'i apërsh, që ata të kenë të drejtën e ushtrimit të votës. Dhe nga ana tjetër, ne nuk kemi të parat që du t'a shpikim të zgjidhje. Pra kemi modelet e gjithë shteteve të tjera që e kanë realizuar të. Dhe jo më largë se vëzritan Kosovar, që kanë disa palë zgjidhje që e kanë realizuar votimin e diasporës. Pra pa diskutim, instrumentat ekzistojnë, janë të mundshëm për të realizuar dhe ne ngelemi të ka i vullneti i famshëm që në retorikën politike thuet shpesh që po i takon, po pa tjetër që duhet të bëhet, dhe kur vjen puna për të ndërmarrë një akt konkret, për të realizuar, mungon konkretizimi, veprimi. Nuk ndodh, çuditërisht nuk ndodh. Më lejoni që të ftoj në këtë bisedë nëpërmjet Skype-it një zonjë, ajo është Mariola Bekollari, flet me ne nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga New Yorku, është ka shërbyer në sistemin bankar në Shqipëri si profesioniste për shumë vite dhe në detyra të tjera.